Zotit Halli i atyreve të cilët vajtojnë të vdekurit. Pra, halli atyre që vajtojnë të vdekurit, nëse nuk ke këshillu familjen tënde që mos vetë vajtu, ose nëse ke qenë për atyre që i vajtojnë të vdekurit, do të dënohesh për shkak të vajtimit të tyre, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, innel mayyit la yu'adhabu bi bukai ahli alayhi. Me të vërtet i vdekuri do të dënohet për shkak se ato, do të thonë familja e vet ka vajtu. I vdekuri dënohet për shkak se familja e tij ka vajtu, ndërsa në hadithin që e transmeton Imam Maliku an Abi Malik qala an-na'ihatu idha lam tatub qabla mawtiha tuqam yawm al-qiyamah sirbar min al-qitran. Thot ajo e cila vajton nëse nuk pendohet para vdekjes së saj, thot pejgamberi alayhis salam, do të vishet me teshet e katronit dhe një prazmore do të jepet që i vjen era coftin, i vjen era keqe. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi.